kryetari i Partisë Socialiste akuzoi sot sërish ministrinë e mbrojtjes për përgjime të paligjshme të përfaqësuesve të opozitës, ndërsa u shpreh se në këto kushte nuk do të lejohet që kufizimi i imunitetit të kthehet në një kufizim të lirisë apo të nxisë një gjueti shtrigash ndaj opozitës në prag të zgjedhjeve të ardhshme. Nga ana e tij, kryeministri Sali Berisha sulmoi sërish kryetarin e opozitës, i cili sipas tij me bllokimin e heqjes së imunitetit kërkon të ndëshkojë vendin me mosmarrjen e statusit kandidat për në bashkimin evropian. Njofton nga Tirana, korespondenti ynë atje Armand Mero. Socialistët ju rikthyen sot akuzave për përgjime të paligjshme nga ana e Ministrisë së Mbrojtjes. Kryetari Edi Rama në mbledhjen e grupit parlamentar tha se urdhri për paisjen e përgjimeve me një vlerë mbi 1.5 milion euro është dhënë që në shkurtin e kaluar dhe se përdorimi i saj nga shërbimi i fshehtë i ushtrisë është në kundërshtim me ligjet e vendit. Madje sipas tij, vlera reale e paisjes nuk i kalon 400.000 euro, ndërsa përgjimi i përfaqësuesve të opozitës, tha zoti Rama, është një atentat kushtetues. Edhe thjesht nga ana e abuzimit me vlerën, kjo është një vepër e mirëfillt penale, por përtej abuzimin me vlerën, si abuzim me kushtetutën dhe me ligjin, është përsëri një vepër e mirëfillt penale. Për faktin se përmes vënjes në përdorim të paligjshëm të kësaj pajisje është përgjuar dhe vazhdon të përgjohet opozita, kjo është akoma më keq, është një atentat ndaj kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Ministri i Mbrojtjes Arben Imami ka hedhur poshtë akuzat duke i konsideruar si qesharake, ndërsa përfaqësuesit e opozitës kanë kërkuar të ushtrojnë kontroll në institucionet drejtuar prej tij, kontrolli i cili sipas zotit Imami duhet të bëhet në respekt të procedurave. Polemikat mbi këtë çështje po ushqejnë dhe debatin për imunitetet. Në këto kushte paligjshmërie sistemike, kur deri dhe një njësi përgjimi të paligjshme instalohet për të sërirur opozitën, pasi blihet me shuma më rëmendëse, debati për kufizimin e imunitetit në fakt bëhet edhe më impret. Dhe ne nuk do të pranojmë, padyshim, që kufizimi i nevojshëm i imunitetit të kthehet në kufizim lirie, për çdo qoftë që sot ka imunitet për shkak detyrës. Shumica ka propozuar zhveshjen thuajse të plotë të parlamentarëve nga imuniteti, të cilët mund edhe të arrestohen, ndërsa parlamenti mund të revokojë këtë mas vetëm nëse cënohet ndjeshëm funksionimi i tij. Kryeministri Berisha ka ftuar disa herë opozitën të jap votën për heqjen e imunitetit, ndërsa sot përmes dëvendëses Elam Hilli akuzoi zotin Rama se me qëndrimet për këtë çështje synon të bllokojë integrimin evropian të vendit. Zoti Rama e bën këtë vetëm e vetëm që të bllokojë për të tretën herë marrjen nga Shqipëria të statusit të vendit kandidat dhe të dënoj ëndrën më të bukur të shqiptarëve, ëndrën evropiane. Zoti Rama pra kërkon pazare dhe bllokime për interesat të ngushta personale politike. Dje për çështjen e imuniteteve, trojka ambasadorëve e pati një takim të gjatë me kryetarin socialist Rama dhe ftoi palët të shkojnë drejt një zgjidhje. Socialistët duket se janë në favor të kufizimit, siç e përmendi disa herë sot zoti Rama, dhe kërkojnë garanci për një pavarësi më të madhe të institucioneve të drejtësisë. Qëndrimi ynë është i qartë dhe është i palëkundur. Jemi dakord me nevojën për kufizimin e imunitetit dhe do ta votojmë kufizimin e imunitetit pasi të realizuar një proces publik, transparent, gjithëpërfshirës për ndryshimin e kushtetutës. Nga ana tjetër, ne nuk do të bëhemi pjesë asnjë goditje të përqendruar për një arnim të ngutur kushtetues dhe as do të lejojmë që kufizimi i imunitetit të bëhet shtys për hapjen e një sezoni të ri gjueti e shtrigash në prag të zgjedhjeve të ardhshme. Parlamenti ka vendosur që seanca për votimin e imuniteteve të mbahet më 6 gusht. Socialistët kanë propozuar shtyrjen për në sesionin e ri, por sot kryetaria e parlamentit Josefina Topalli tha se nuk ka kohë për të humbur me justifikime. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.